Të dashur mi, së bashku sot me Aurorën kemi vendosur të tregojmë diçka të veçantë se si mund të realizojmë disa dhurata të veçanta. Unë të falenderoj që pjesë e emisionit tonë. Faleminderit juve. Do të tregojmë sot se si mund të bëjmë disa kompozime me mjetet e duhura, me materialet e duhura për të bërë dhuratat. Për shumën ne këtu kemi disa prej tyre dhe ti do të na i shpjegoje më mirë. Atëherë, këtu kemi një lambada, qojmë, këto janë qirinjtë e pagëzimit që përdoren për kur pagëzohen fëmijët e vegjël. Kjo është një model që përdoret për gocat, ka ngjyrat rozë, të bardhë, pana. Gjithashtu, këto mund të përdoren si për çuna dhe për goca. Një model për çuna është këtu. Modelet e çunave vin pak si më pak të ngarkuara, jo dhe aq sa të gocave. Gocat kanë shumë gjëra. Gjithsesi dhe ky model këtu nuk është akoma i përfunduar. Ka akoma nevojë për. Po, për shumë gjëra të vogla. Po si u lind ideja që të kompozoni me materiale të tilla, detaje kaq të veçanta? Sepse materialet që normalisht na ngelen nga buqetat apo paketime gjëra të tilla janë të shumta. Normalisht kur i hedh shef që janë aq shumë dhe mund t'i përdorësh për diçka, pse mos t'i përdorësh? Sepse duhet prishësh të reja kur të hynë në punë. Kështu që kosa e të dilë dhe me ullët edhe mund është të konkurosh dhe në tregë, fundit. Po, përshofim që tek pjesa që kemi këtu, kemi përdoru disa materiali, që do të thot, është pjesa e tubit ose e qëriut të zvëndësuar? Pjesa e qëriut, sepse normalisht qëriri, në që është ka që gjatë, ka që madhë, kushton shumë. Unë nuk përdor qëririn e gjatë, përdor tubat e celofonave, tubat e kartonit, kur mua më mbarojnë ato nuk i hedh poshtë, dhe në krye të tubit vendos qirin të shkurtër, të cilët zvendësojnë qiririn e gjatë, do më thëmë për të ullur koston më shumë akoma. Sa të preferuare janë këto, si e shihni këto? Ndoshta jo dhe aq, sepse tani ka filluar dhe nuk ka shumë kohë, domethënë ka filluar që bëhen këto pagëzimet moderne, ku diun afërsisht si dasëm, domethënë. Ndoshta janë dhe mundësitë ekonomike. Ose ndoshta tash kanë filluar dhe kthehen njerëzit nga jashtë, ata që kthehen kanë parë si bëhen. Më në fund. Po ju si u shpjegoni klientëve kur vinë në ambientet tuaja, që ta kuptojnë dhe ata më mirë që është diçka e veçantë? Normalisht duket që është diçka e veçantë, sepse duket që është bërë me dorë, nuk është punë e përsosur si puna makinerive apo fabrikave ku dijon. Duket dhe kur ato shohin që është një punë dore, i tërheq më shumë ajo ideja, unë mund t'i ofroj, mund ta shohësh kështu siç është, dhe nëse diçka e vogël ty nuk të pëlqen, unë mund të ta ndryshoj në moment, ose mund të më thuash për afërsisht idetë tua, ngjyrat, unë të sajoj dy gjëra ti ti shohësh, ti zgjedhësh, cila të pëlqen më shumë ose cila të përshtatet më shumë. Po përveç këtyre ne kemi edhe disa kompozime të tjera që ti i arrin të realizosh. Po, janë disa kompozime të tjera, të cilat përdoren të tjera mjete, mund përdorim, unë përdor lulet natyrale, plus lulet natyrale dhe lulet artificiale, apo të tjera mjete dekorimi apo zbukurimi, si që janë gurët apo disa lloj gjeli që i quajmë ne me ngjyra. Mendoni se këto materiale që ju i punoni mund të punohen shumë mirë dhe në ambientet e shtëpisë. Ndoshta shumë zonja nuk e din këtë apo jo. Po, mund të punohen shumë lehtë, shumë kollaj dhe ajo që bën secila i pëlqen normalisht më shumë kur e bën vetë sesa kur e ka bërë tjetri, sepse normalisht në gustot e asnjërit nuk mund të parashikoj, ndërsa kur e bëj vetë për mua ajo është më e veçantë ose më e bukur, ose e bën me ngjyra që më pëlqen mua apo me mënyrë që pëlqen mua. Është e veshur me letrat që unë thash më përpara, kjo që është letër gofre që i përdor, domethënë duke i sajuar në forma lulesh apo në forma të tjera, lule, fjongo, letra, që të mbulohet shporta dhe të duke domethënë shumë më e këndshme se ç'mund ta leshësh ose siç është. Thjesht shport kashte. Këto mund të përdoren për dekorime në ambientet e brendshme duke zvendësuar lulet natyrale. Mund t'i përdorim, vendosim sfungjerat që bëhen kompozimet me lule natyrale dhe ajo shkojnë si lule të mbjella më saktë në një vazo shumë të bukur, kur e qojmë dhuratën. Tu kemi një
model tjetër shporte dhe këto shporta po pra përdoren për kompozimet me lule ose ndoshta edhe për vitin e ri vjet janë përdorur goxha me shishet e pijeve, gjëra të ndryshme që mund të bëhen dhurata. Po, është goxha e preferuar, normalisht shumë e preferuar, sepse shumë njerëz zgjedhin dhe ngjyrat, mund ta shohin të blu, siç është me bëqi dhe mund të thotë se kjo e duhet bardhë me të kuqe. Dhe kanë mundësi zgjedhje më shumë. Dhe mund ta vendosin vetë atë që duan ose ta bëjnë vetë atë që duan më qartë. Në këto momente po tregojmë një kompozim tjetër që ti arrin të realizosh pikërisht me mjetet që kemi mbi tavolinë. Por çfarë do të realizosh në këto momente? Në këto momente unë mund të realizoj disa kompozimet e vazove qeqit të thej dukshme në mënyrë që ato t'jenë gjithmonë zbukuruara, mos të duhet gjithmonë të ndrojmë lulet naturale apo të shpenzojmë shumë lek gjithmonë. Çfarë hapa duhet të ndjekim? Këto normalisht janë hapa frymëzimi, kështu që mund ose shije e ngjyrave ose kombinimi i ambientit. Normalisht bëj shumë gjëra të ndryshme që të mundin të zgjedhin klientët. Un po shoh që materiale kemi një vazo qelçi që është cilindër dhe mund ta kompozoj për shembull me një trëndafil dhe me fije të bardha ose me fije roz prapë si trëndafili, të përzjera të dyja bashkë, nxjerrin një nuancë shumë të këndshme. Po, unë po shoh para se të fillojmë, këtë kemi një kompozim tjetër, po. I cili është po dhe ai aq i veçantë. Ky është një tjetër kompozim që është përdorur në fund të vazos, është përdorur gjel, ky është një gjel me ujë, mund t'i thuash, ujë hedhim do më thënë që e mbajt këshu, i bërë me një trëndafil artificial të kuq dhe të njëjtën gjë mund ta realizojmë dhe me lule natyrale. Domethënë shumë mirë mund të qëndrojë dhe një lule natyrale në të. Po, shumë mirë, nëse pritet në për masat e duhura.